Ku duhet të shkojmë, Elbert? Kur Elberti del për të luajtur, miq të rinj ai zë çdo ditë. Ai udhëton në botën e magjishme, Tigri Vogel Elbert. Ti ke bërë qiqi në pellk sot. Shko pastroje me një herë. A keni ngrënë mëngjes sot? Wow! Përse nuk deli jashtë që të luash ti? Dhe mos u vono shumë. Mirëmëngjesi, Elbert. Përshëndetje Dilip, më fal për vonesën. Çfarë të mbajti kaq gjatë? Mami dhe babi më thanë që të bëja disa gjëra. Si për shembull, a ke ngrënë mëngjes? Pa... A ke ngrënë? Jo, prandaj jam ende i uritur. Por ata e di se cila është më e mira për ty. Por pse gjithmonë duhet të më thonë gjëra se çfarë të bëj? Kjo është një pyetje e mirë. Po le të shohim nëse do të marrim një përgjigje të mirë. Moj ujvar, avull magjik, hape vendin që të shkojmë për eksplorim. Ku jemi ne? Ne ndodhemi në malet e Kanadas. Bor, unë adhuroj borën. Elbert, a ndihesh mirë, Elbert? Haçi! Shiko, të kam bërë një tike për të bore për ty. A i duket i ftohtë, por unë jam i butë, i ngrohtë, me shumë qime në trup. Çfarë punoj? I e ulur në një fole. Dhe ty të kanë qelur disa patët e vogla, që ata mendojnë që i baba i tyre. Ata bëjnë çdo gjë që unë bëj. Prisni, ata nuk do të më lënë të vetëm, Dilip. Si që shikon, ata të ka përndikur që nga foleja. Unë mendoj se ata janë të uritur. Bëjmë mirë që të gjejmë diçka për të ngrënë. Çfarë ishte ajo? Është e rrezikshme atje. Ktheu këtu. Të kapa. Jo. Kjo ishte argëtuese. Hej, veçet tuaj kanë qelur. Ata nuk mund të na dëgjojnë. Prit pak. Jo, Elbert. Akulli është shumë i rrezikshëm. Mirë. Në këtën. Unë i bëra që të qelin vezët tuaj. Faleminderit, Tigri Vogel, tani do t'i kemi në vëzhgim. Ne kemi marrë disa barishte jeshile për mëngjes. Barishte jeshile për mëngjes? Shiko, ata e adhurojnë, ne dim se cila është më e mira për ta. Ju i mbani ata larg të lasheve. Duke i bërë ata si një popull krevati. Shpresoj që krevati im të jetë bërë me pupla të buta. Të shohësh pas një familje të mbushur me pupla është një punë e vështirë. Unë jam i uritur. Je me fat, të kam sjellë ushqim nga Kanadaja, Elbert. Barishte jeshile e shpifur. Faleminderit, por unë dua ushqim tigrash, po shkoj të shoh mamin dhe babin. Ata e dinë se cila është më e mira për mua.